Djali me fletore shkruan gjithçka, kujtesa e tij zgjat vetëm 10 minuta. Chen është një 26 vjeçar që ka humbur aftësinë për të kujtuar për shkak të një aksidenti që ka dëmtuar trurin e tij. Ditari i tij është bërë nga jeta e tij. Fqinjet e quajnë atë djali me fletore, çdo ditë, çdo herë që bën diçka, çdo natë përpara se të shkojë në shtrat, ai përditson ditarin e tij. Raporton lajmet më shumë se sa hedh mendimet. Chen vëren gjithçka ndodh dhe i hedh në fletore. Ky djalë tajvanez 26 vjeç është një grafik i çuditshëm. Ai shkruan shënime të shpejta përpara se të harojë gjithçka në fletoren e madhe që mban në shtëpi, ulur në tryez me një stilo laps ngjyrë blu të shëndritshëm. Ndonjëherë dhe mendimin e mamës së tij, shkrimi i tij është personal, vështirë për t'u deshifruar. Në 9 vitet e fundit ai ka grumulluar dhe një garderob të fletoreve ku është jeta e tij, kujtesa jashtë me tij, e vetmja gjë që ka mbetur. Në moshën 17 vjeçare një aksident me makinë dëmtoi seriozisht trurin e tij. Një operacion kirurgjikale solli atë përsëri në jetë.